Sot është një ditë e veçantë për ty. Sot është dita jote më e bukur e jetës tënde. Gjyshi im ka ditëlindje dhe kam një urim të veçantë nga thellësia e zemrës sime. Unë të uroj jetë gjatë, gjyshi më i mirë në botë. Në jetë kalojnë plotë shumë gjëra dhe ty të ndodhe një idhërim pa pritur. Askush nuk do që një prind të shohë fëmijën e ti që të largohet nga kjo botë dhe shumë shpejt. Gjysh, unë dua që të të shohë të buzëqeshur, sepse buzëqeshja jote më bën që të ecë për para. Dua të të them që një buzëqeshja jotja më kujton se kam akoma shumë njerëz që të cilën unë duhet të përkushtohem. Unë të dua shumë gjysh. Ti je një prej njerëzit më të shtrenjtë në zemrën time. Ti më mbush me plot buzëqeshje e lumturi në këtë jetë. Të dua shumë, nga besa jote, Jessica Shabani.